një prej ligjëruesve islam të njohur në mbar botën, ishte i ftuar në një prej shteteve të Amerikës. Interesi për të marrë pjesë në këtë ligjërat ishte shumë i madh. Salla po mbushej nga shumë të rinj dhe të reja. Një prej kujdestarëve të sallës po rinte në këmbë dhe po shikonte teksa njerëzit futeshin brenda. Përballë tij qëndronte një vajzë, e cila i bëri shumë përshtypje këtij njeriu. Ajo nuk ishte shami dhe nuk ishte veshur si vajzat e tjera muslimane. Ky i ri mendoi me veten e tij. Po kjo, pse është veshur kështu, kur të gjitha vajzat e tjera janë veshur ndryshe? Cili është qëllimi i saj? Ai mori një vendim. Do i shkonte dhe të kritikonte vajzën për veshjen jo të hijshme që ajo kishte. Ai do e kritikonte për shkak se aty ishte një mjedis fetar dhe nuk ishte e pëlqyeshme një veshje e tillë. Para se ai të shkonte te kjo vajzë, u dëgjua zëri ligjëruesit. Ai i përshëndeti me fjalët e ëmbla islame dhe me butësi tha: "Vëllezër dhe motra të nderuar, mes nesh kemi shumë të rinj dhe të reja. Por para se të filloj ligjëratën, dua të them se mes jush është edhe një vajzë e re, e cila do të pranoj fenë e vërtet islame. E ftoj me lejen e Zotit të pranoj islamin." Kjo vajzë e re ishte e rrethuar nga disa motra muslimane. Me zërin që i dridhe nga emocionet, tha: "La ilaha illallah." Në sallë dëgjoheshin mbrojtjet dhe duartrokitjet e muslimanëve. Kjo ishte një ditë e lumtur për ata, por në këtë ditë kaq të bukur, u ndeshu bëra prej një mëkati të madh. Për pak të shlargova një vajzë të re nga Islami. Me një herë ndjeva veten si njeri ullët. Thash me vete: "Kush jam unë të gjykoj? Ku e dije unë se a ishte besimtare apo jo? Sa besim kishte? Si ishte rritur e të tjerë?" Në atë momente një ndjenjë paniku pushtoi zemrën time, e cila po rrihte shumë. Po mendoja me veten se çfarë do të ndodhte nëse do shkoja dhe të këshilloja i nervozuar. Po sikur këshilla ime e nxitur ta largonte atë nga Islami dhe ajo të mos e pranonte atë. E fillova mendimin se jam më i mirë se ajo vajzë, por në fund të ditës pash të kundërtën, sepse ajo thashë hadetin, dhe kur njeriu thotë se hadetin, ai s'ka më asnjë mëkat, s'ka asnjë vepër të keqe, të gjitha fshihen, dhe ajo s'kishte më mëkate, ndërsa unë kisha të mijat. Vëllezër dhe motra, le të na shërbej kjo histori dhe ta marrim atë shembull, duke mos paraqyquar askënd. Ne nuk duhet t'i largojmë të tjerët nga feja. Ne nuk duhet të jemi të vrazhët, duhet të jemi të durueshëm dhe të butë, sepse ne nuk e dim historinë e tjetrit.